Pjesën e parë do ta ndaj me Enxhi Nasufi. Përshëndetje. Faleminderit Enxhi që në këtë ditë zënë tënde vendosa të flitë me kushtosh për kone. Për mua është kënaqësi, faleminderit ju për ftesën, edhe mbi të gjitha më pëlqen ka shumë edhe ambienti edhe energjia. Faleminderit. Faleminderit. Enxhi sapo ke nxjerr këngën e re Closer to You. Mhm. Si po e prek publiku këtë? Si mendon se është pritur dhe sa kënaqur je ti nga feedback-u që ke marr? Tani un e marr riskun përsipër të themi riskun se ajo është këngë në anglisht. Edhe sigurisht ka njerëz që e kuptojnë, ka njerëz që nuk e kuptojnë. Ka njerëz që mund ta kuptojnë, por edhe nuk e mirëpresin sepse është në një gjuhë tjetër. Ka edhe nga ata që më kënaqin sepse mendojnë që është një frymë e re, edhe thonë që faleminderit për këngën që nxjerr sepse janë shumë kanë le të themi atë frymën e ndërkombëtare, po, internacionale. Për sa përket synimeve të tua, a dëshiron që lidhet pikërisht zgjedhja e të qëmë të kësaj këngë anglisht, a synon që kjo këngë të arrijë edhe në klasifikime në Europë edhe në botë? Pse jo, është dëshirë që ka çdo artist, nuk është. Për sa përket projekteve të reja, të paktën nga ana e muzikës, sa kohë do na duhet të dalim një tjetër? Shumë pak. Një muaj gjysëm, më apo e them. Shumë pak. Do e kemi në anglisht apo në shqip? Në shqip. E bën kështu njëherë ashtu. A si ka është gjithë? Po, gjithë. Si ta vi kështu përmbar, varet si ndihemi. Po për sa për këto televizionet, kemi ndonjë haber? Habere do ti, do habere goca. Për momentin nuk kam realisht, nuk kam asnjë haber të ri për televizionin, sapo të kem habere do a them. Por edhe televizioni është një gjë që mua më ka tërhequr që një moshë shumë të vogël. Nuk është se është diçka e re për mua, unë e bëj me shumë dashuri dhe me shumë qejf. Por për momentin jo. Këtë vit unë do merrem me muzikën. Pastaj nuk e di, në sezonet të tjera në vazhdim. You never know. Vazhdon me të shpresë si ditë bujrum. Po sigurisht bujrum. Ta thashun, eksperjenca punë s'ka problem, bujrum të gjitha. Kujtërsi që jemi në të arjurë. Ne me do kalu në pjesë në dytë të intervjusës bakë. Shkaj. Një pjesë që quen pik për pik. Këte, Enxhi, cilë është situata jota më si kleshme që ke përjetuar në televizion? Situata ime më si kleshme që kam përjetuar në televizion? Si ka dhe, do më thënë, do t'ishte flash, por më zure ngusht. Sigurisht që kam pas situata të cikleshme, qysha pa fund. Po, kur kam qenë X-Factor, situata më e cikleshme ka qenë që më kanë nisur këngën isha e para në radhë, okay. Ndërkohë që kisha një kolazh përpara që nuk ishte pjesë e konkurrimit, unë shkoj me Terezi të zhvishem të ndrohem dhe ndërkohë unë isha e para konkurrente që duhet të këndoja mbas kësaj dhe vetëm kur dëgjoj këngën time, ndërkohë ne këndonim live. Okay. Edhe jam gjithë në skenë duke vesh bluzën, po e ke parasysh duke vesh bluzën me vrap, ndërkohë do këndoja live, më ishte thar fyti, pash një shishe ngjitur me këmbët e mia me ujë, po s'kisha kohë as ta pija atë ujin dhe çka të këndoja dhe thjesht kam dalë aty në skenë. Si. Edhe mbaj më çfarë atë këngë, po. Atë këngën më kam qarë. E kam qarë atë këngë, po vdisja për ujë, fyti ishte i tharë, kështu që mendoj vetë. Nuk si jetës. Cilat janë dy projektet për të cilat je më shumë krenar? Dy projekte që jam më shumë krenare. Se sa ta them nisi, të gjithë këto nuk kanë një, po çu dy faktën, kemi një përgjigje besoj. Po jo, e kam. Sigurisht projekti i parë fare që për mua është shumë i veçantë, është kënga ime e parë fare, Save Me, edhe ajo ka qenë anglisht. Po. Është projekti im i parë, videoklipi im i parë, kënga ime e parë, mbasi kam dalë nga talent show, kështu që ka një vend shumë të veçantë në zemrën time. Dhe projekt tjetër, jo, tani Closer to You për shumë është një nga ato projektet që unë kam shumë të preferuar. Do më thënë, më pëlqenë shumë ritmi, vija melodike, do më thënë çdo gjë e këngës më pëlqenë shumë. Por me dhe për tekstin që i kemi. Po, me gjithë që jo shumë dhe. Mesaj, unë që ke marrë nga një fans ose fans në Instagram? Okej, një gocë më thaj që faleminderit shumë për mesazhet edhe për tematikat që trajton, minimumi thaj që unë mund të bëj për ty është të ta kthej mbrapshta pozitivitetin, qoftë edhe me një fjalë të bukur, që më vlerëson shumë edhe kështu që këto janë ato gjëra që të bëjnë shumë të lumtur edhe mendoj që të tilla gjëra për mua vlen më shumë se çdo gjë tjetër. Edhe për mërtetën kur të vinte nga valza valza. Absolutisht. Po, mendoj që janë gjëra shumë e vlerë, kështu që mesazhi i fundit që vjen në telefonin tënd. Po, më non. Ta tregoj unë, urdhra. Adela.
tekst në sa. Okej, nuk ishte asgjë, një okej ishte nga Adela. E do në Instagram, se kështu në telefon nuk kam. O, po, kam kompania ime telefonike dhe më thot që oferta ime mbaron nesër. Për që nëse doni mesajë e fundit. Mirë, mirë. Ti në të asaj e së ishte, e dhe në thashtë. Nuk, unë nuk së kemi asgjë për të fshehur. A fal Enxhi njerëzit që i vendon më shumë? A fal unë? Unë jam njëri që fal, realisht, fal shumë. Më për para, harroja shpet, po tani fal, po nuk harroj dhe i shpet. Hmm. Sa të rosh në misë? Shtë edhe shpreja që e thamë disa herë. Cila është ëndra më e madhe që ti ke? Do ta them, sigurisht kuptohet se kush është ëndra më e madhe, se unë jam këngëtare, kështu që që fëmijë kam pasur ëndra ato skenat e mëdha të Amerikës për të kënduar, se besoj se ka një artist që nuk i do këto dhe nuk e ka ëndër këtë gjë. Ai që e thot të gënjen, ai që thot se nuk i kam. Edhe mbaj mend që çështë më vogël kam pasur një elektrik dore që kishte totalisht formën e mikrofonit, edhe kisha mikrofonin tim. Edhe unë jam rritur me fatmirësisht brezi në fundit. Është rritur me muzikë shumë të mirë, me Michael Jackson, me Celine Dion, me të gjithë më të mirë, dhe kisha një pasqyrë te dhoma gjigande kështu. Edhe aty e kisha vendin e performancës time me elektrikun tim të dorës. Kështu që ajo ishte skena ime dhe ai ishte mikrofoni im. Po që atëherë atë përfituroja, që po këndoja në një skenë më të madhe. Nuk më duket as e pamundur. Okay. Po, përsa përket në një pengu, ke momentalisht në një peng? Përsa përket pjesës e karierës? Do kisha dashur që në momentet të caktuara të karierës time, të kisha qenë pak më ambicioze. Flasë gjithmonë brenda të qenurit ambicioze në formë të shëndechme. Por ndo njëherë, shumë gjëra i kam lënë. Okej, s'ka gjë, hajtë se provojmë një tjetër, hajtë se kështu, hajtë se ashtu, por në disa moment të kyçe do kisha dashur të kisha qenë pak më kërkuese dhe më konsistente për atë që doja. Dhe pyetja e fundit për pikë se kemi dhe pjesën tonë të fundit, a ke traktuar në një herë? Oh, never, realisht. Jo vetëm flasim për çështje partnerës, se për partnerës bëhet fjalë, se përsa ko e kam zgjidhur vetë nuk ka sens që të trathoj, nëse nuk e don më thuaja dhe nuk është fare problem. Po asë shoqërie, realisht. Ata që më njojnë e dinë shumë mirë që nëse jam pjesë e një marrëdhënie njerëzore, e kam shumë të shenjtë edhe jam shumë besnike. Për të më trathuar, më kanë trathuar sa herë duash, po unë nuk trathoj. Ua, ja zëllë. Kështu që, mirë ata, lumë unë. Për më se mësika, ja ta të ditë. Ata hunë. Po pra. Dhe në që të kalonë në pjesë në time të preferuar. E qëtë. Në tre pika. Sepse më pësë dhe fjallit, të të vazhdo shumë. A, të të mbaroj unë? Oh, nice. Sore më stazja së shumë. Dhe të një folim për talentet të të. Oke. Cili është talenti më padobishëm që ti ke? Që haj shumë. Shumë i padobishëm. O, zë, të është për që që më bukur që ka marrë. Haj, të bërësishë shumë. Vendi ku do kalosh përshimet verore këtë verë, është? Se di akoma. Sa herë në jetë je ndjerë e dashur? Shumë herë. Do me thënë në të gjitha dimensionet e dashurisë. Po Enxhi ka dashuruar shumë herë. Ka u gëta Adela. Shpreha më bezdishme që ti dëgjonë për diqëmëri është? Ose i diqëmëri po shpejtë? Shpreha më e bezdishme? Po jam më unë rri, punojnë tjerët për mua. I hate that, e urej, do me thënë. E vërrej. Jam shumë nga. Unë rri punën tjerët për mua. Dënë dënë, oke, jetë ajo të dhejtë të dështuar që pa njësër akome. Më mirë për ty, si për një të pak dhefshën nesët. Dhe nuk është vetëm shpreja, po është mënyrë e si e thonë, se jam shumë të knajqër dhe të bindur në të që thonë. Do i gjithë koncepti është gabim, e bezdisë shumë, jo më gabim. Tane, ndi është seksi kur? Kur vishem bukur, kur bëjmë make-up, edhe ashtu ndihem super seksi. Me zi pret të? Që kemë banjo? Ja, edhe dy pytje. Pra ndë ata që të zbulohet dhe sa pytje ke? Edhe tre. Oke. Nëse do dojnë në qëllet vetëm një gjë në jetën të në momentalisht, do ishte?
të doja më shumë veten, sepse gjithmonë dua më shumë të tjerët ose në mos dua më shumë të tjerët, gjithmonë përpiqem shumë për të tjerët edhe dashur pa dashur shpesh herë lë veten pas dore. Ja, pra këto janë problemet e përditshme të njerëzve të mirë. Problemet e përditshme. Kur ndan, ta naramo. Po sen to zot, mendjen tonë vazhdon mendoj për të tjerë, po nëse. Gjithsesi, dhe tani, pyetja jone e fundit, që kemi sot traditë dhe marrim rrugë shumë të bukura. Vëllë me sikletën që ke bërë seks është? Makina me nënë, po së është rahat me fare? Sikletë? Komplet! Ti mendoj që do më zihemu me këtë pytjen? Jo, jo, nuk unë që zinë të zë asë kënë. Vëllë thjeshtë, ti them shikusve të mbaj lapse letër të kjo pjesë, sepse janë gjithë në mbaj shënime që a vëndër që ka njëtë pa proguar. Së më stasha si vëndë të ri, makinë. Jo, makina është një, 4-5 po, po. Ka shboring, po... Dhe të dukemi boring të në, e? Nga përshetë në batë këmë. Nga marë të gjithë njështë të tjera, pasë që kam fëllu... Bëm gjukaci i qëfar është boring dhe qëfar jo. Okej. Ma e më së përgjyre. Shumë falimin derit të Enxhi që ishte pjesë e kësa interviste. Unë nuk lajshë shumë. Falim derit shumë të. Të bërë që këtë kamrat janë hapur. Shua, janë hapur. Hapur janë hapur, sigur. Po, shumë mirë të arrosh që janë hapur, se ndihesh më... Më komote dhe më rehat, kështu që... Po, gërë ti të ndihesha shumë komote dhe unë të ngëllë të shumë sukcesin e këtë projektin e rritë që ponë si e. Falim dirë që. Dhe të urej sa më shumë që të gjitha projektet të tua dhe marrin hovë, se të gjitha se bashkë. Të falim dirë që. O, të falim dirë edhe për ftesën, edhe për energjinë e mirë, edhe nga në tjetër unë të urej të shumë sukcesin. Falim dirë që. Thank you.